Unë që s'e kom emrin. Ta t'li emrin. Ah, çfarë emri i mirë. Ta t'li. Përshëndes, Kaltrina si vendoset. Gjithashtu, sa emër karakteristik më i dashur, Tatlije. A je si Tatli që ashtu? E ëmël, me sherbet. Faleminderit shumë, Kaltrina. Vetëm nëse ki mundësi, nuk e di pse, a ndoshta telefonin s'e ki mirë, nuk po të ndëgjojna shumë shumë mirë. Tash apo më dëgjon, Kaltrin? Po ti në shqetull e pas ke maj telefonin tash, mirë. Hajde, Tatlije, tregona një histori interesant si emri. Historia kam shumë, se Tatlia Që si po lypi one, që si po lypi one, që ka historia shumë. Po, Kaltrina, për momentin jam punë, nuk me vazhdu shumë, hera tjera. Okej. Prej nga po telefonon, Vushtrris, a jeton jashtë, në Gjermani? Jo, ja, prej Gjermanisë. Je, okej. Desha me thonë, i lus krejt DJ-t edhe këngëtar që mrena sallave darsma, zonim ja nal pak muzikës se po na pengon. Veç që të lutje kam. Që sa.